A ke mendu njëherë me u kthy? Te veni Jo. jot? Edhe këtu është mirë, po atje ma, ma mirë është. Se këtu janë krejt senet shtrejt, rryma shtrejt, krejt janë shtrejt. Ja, s'kthejna kurrë. Prej nga jeni? Jena prej Kosovës këtu, jetojna në Zvicër, Që sa kohë jetë në Zvicër? Që në 11 vjetë. 11 vite. Pse shku? Jena shku se burri është atje. E ke gjetë burrë, do të thonë, Jo, këtu e kom gjetë. Këtu, jena shku. Po, me letra atje. Po. A ke mendu njëherë me u kthy? Te veni Jo. jot? Pse jo, po bëjmë që me thonë? Se është Vendi jot, se është akoma atje mirë. Ma mirë. A ke ma mirë, e këtu jo. Edhe këtu është mirë, po atje ma mirë është. Me pushime që pi kalon në këto? Mirë është. Sa shpesh, sa herë në vetë vini? E? Sa herë në vetë vini? Një herë në vit. Një herë në vetë, Po. veç një herë, a? Është një herë. E s'po të merr ka malli heq për atë dhe. Ko kera tu në Zvicër. Po, Qysh është jeta në Zvicër? Mirë është shumë. Mirë është shumë. Po. A kështë mujtë me jetu këto? Me paga që ja, që ta shtetin vetë, dhe që? Jo, Sa? Se këtu janë krejt senet shtrejt, rryma shtrejt, krejt janë shtrejt. E atje? Edhe atje, ama pagat janë më të mira. Këto po thotë që është shtrejt edhe pagat s'janë tani kërkan. Jo, Cila është gjëja më e bukur që t'ka ndodhur një jetë? Se sa harron kor. Është Zvicra. Zvicra. Po. Veç me Zvicrën gjithçka, çka shumë me të Zvicrën, a? Shumë, valla. Kur si shë këthi dhe me thonë, me lëshu Zvicrën. Ja, s'kthejna kurrë. E pse më ashtu të vendit? A e përzgjedha e kom me votu? A? Me votu a e kom? Ja. Diaspora e kom. As përzgjedhën e ke kon? Heq. Pa i tek që po veshë një herë në vetë, po dije që. E pse të lidhë ka shumë me Zvicrën? Çka po të lidhë? Pse i kam krejt fëmijën atje? E fëmija, a kanë menu një herë mu kthy, a dojnë? Jo, Heq, a heq. heq. jo, jam punë atje krejt. Po sa ke qenë këtu para se me shku në Zvicër? Këtu, a? Si e ke pasur jetesën? Mirë. Mirë kena pasur. Keni ndonjë shqetësim? A? Ndonjë shqetësim? Jo, Se na e kena mirë. Mirë. E kallëzoj sa është paga minimale në Zvicër? Ma e pakta, sa është? 5.000, 6.000. Ma e pakta 5.000, e këtu e din sa është? Këtu, A harxhoni ma shumë kur të vini në pushime këtu, a po, atje? Po, këtu ma shumë. Edhe atje, veç këtu ma shumë. Këtu ma shumë, a? Po, Faleminderit shumë për kohën që ndave neve. Ditën e mirë. Falefshim. Shumë e shtirë, shumë e rëndë kanë për mu ke jetë, sidomos fëmija. Burrin e kam çdo kënd luftë. E qaja nëntë fëmijë ka lan, me nëntë fëmijë ka lan, jetima, i kum rrit veç Zoti e di që më rrit. Ai nuk o që kom u gjitë në di gjallë, po bili me ditë vazin dikon që e ka. Çka mendon për nuse që s'po dojnë me jetu me vjerri? Pse? Çka kam çka pi bën vjehrrat Ka e kanë? ardhë koha tash të lojs ka ardhë koha. Si të po dhe jetën e vet, me familjet vet. Qa me bon, tash ka ardhë koha që ashtu, nuk është të ku përpara na që i kena këqyr Çka pi vjerrin. bën? Çka pi bën Po vjerri? s'pi bojnë, po që pa dojnë qashtu tashti. Trit po dojnë qashtu, qa më jo bo? Unë e kum thonë, si cilë do ta këqyr jetën e vet, ka ardhë koha, sa t'jetoj, jetoj, inshallah në ka me ndur, kum thonë Allah i ti lutna, në ka me ndur ma me shpirtin edhe ma mirë qashtu është. Po fjala e prindërve nga fëmijët, sa po ndëgjohet? Që ti pas ke thënë djalit mos shkaj ka shku. Po ka shku se jam mas nusës tash me di je normal, ama unë djem, për djemet me në e falenderoj, po dhe rejat po se ata më kanë lutë hajde me mue, unë s'kom dasht. Ata atje qështu. Ky këtu që mu ka daj madhi, edhe ky më ka thonë, hajde me miliona herë. Po unë i kom pas dy, i kam hala pa martu. Unë i kom thonë, djalë, unë s'muj me i lanë ta djemt e me arë me tyje. E unë jam e knaqën, a do mirë bëll, knaqën me ta, vinë, shkojnë, A tash më është me dosh nusën si qikën tona. Po. Njëjtë, venin e njëjtë. Me kon insan, me kon insan, unë nuk jam një vjerë që i kom përzi për kur gjë heq, ju kom thonë. E keni rrugën e juj, burrat e juj, shka t'ju thojnë ata ju bani mu, veç unë s'du fjalë. Po, mirë jam me ta, shqyr për Zotin, elhamdulillah, mirë. Sa me po tash? Cila është gjëja më e vështirë që ka ndodhur në jetë apo na tregon? Sha, ha, ka shtira shumë. Burrin e kam çdo kënd luftë. E qaja nëntë fëmijë ka lan. Burrin e kitë zhdukën luftë, ka lan me nëntë fëmijë. Me nëntë fëmijë ka lan, jetima, i kum rrit veç Zoti e di që më rrit, që janë rrit. Tash me bo, kjo jetë qështu ish ka. Për krejt a kanë luftë, jo veç për mu. Sa ka qenë e vështirë për juve kjo? Si e përjetove, qysh? Shumë e vështirë, shumë e rëndë a kanë për mu kjo jetë. Sidomos fëmija, fëmijë shumë. Shumë e vështirë ka qenë me... A ka ndihmu najkush, a të ka dalë ndihmë me nëntë fëmijë me... Po, ndihma normal që atëhera kanë mas luftës edhe ka pas shoqata, ka pas miqësia, sa kanë pas mundësi, miqësia më kanë ndihmu, po, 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 ja, ja, ato s'jam pupi. Po nëntë fëmijë me u rrit pa babë ta ah, Ato veç, veç unë e di edhe ato, ato femna tjera që i kanë rrit. Edhe Zoti atje mas pari. Ai, ai din që kena rrit. Malli asnjëherë nuk heket. Ja, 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 si që të korrë në s'ka të shkoj, ka të më ullë, me hangër, po kone mena, ai te gjinët. Ai nuk o që ko më gjithë në gjinë di gjallë, po bili me ditë vadhin dikon që e ka. A ke mujtë me bo nashta një burrë tjetër? Aj, Zoti, Zoti. A ka shku në mendje me qenë se në fëmi me thonë me më dalë në krah një person? Zot, unë veç ku menu veç për fëmi mi qysh mi rritë, qysh mi rahatu, qysh mi eduku, mos më banë të këqen nëpër rrugë qia, nëpër... Qaja, aja, që atë më ka metë mu se për tjetër sa nuk, ja. 35 vjetë ku metë, se na tri jena martu, ai 37 i ka pas, Se e kanë marrë. S'ke menu asnjëherë me gjë, hiç. Ja, mos fal. A të kanë thonë gjë, ja? Ja, ja, as më ka thonë, po as se kum përmenu në kurrë. Unë e kum nga mas të mive me jetu, me i majt, me i rrit, mu rrit, mu eduku, me... Ja, s'është qështë. Faleminderit shumë për kohën që Faleminderit, faleminderit e juve. Hajde, ditën e mirë, kalofshi mirë. Kalofshi mirë. Me muzikë mirë na që rreth 5-6 vjet nashta kështu aktiv jam nëpër dasma. Si artist i ri, po jo fort kështu që të ka ndihmu dikush me ecë te para. Pas përkrahje nga shoqëria. Prej shoqënisë jo vallai, edhe shumicën e shoqërisë në ditë sodit i kom hup për shkak të interesit. Ka pas njerëz që jam mundu mos mi lan keq kurrë, e të kuptu mi ndihmu financiarisht edhe qysh do koft mos mi lan keq, mos mu ndi në atë pozitën e keqe, po kur i ka ardhë momenti pak me të pa ty ma të ngritën, ju ka dokë që gjithmonë duhet me kon veç për interes një shoqni. Edhe I kom largu. Tregon si quhesh dhe prej nga je? Gramoz Dako, jam prej Gjilanit. Gramoz, qysh je me disponim? Mirë, super. Çfarë të bën ty të lumtur në jetë? Të lumtur në jetë ma shumë më kish bo shembull rahatia me njerëz që i don edhe që i ke për veti, familja sidomos, bashkëshortja gjithë. A ke mendu njëherë me u kthy? Jo, edhe këtu është mirë, po atje ma, ma mirë është, se këtu janë krejt senet shtrejt, rryma shtrejt, krejt janë, krejt janë shtrejt, ja, s'kthehna kurrë. Prej nga jeni? Jena prej Kosovës këtu, jetojna në Zvicër. Që sa kohë jetë në Zvicër? Që 11 vjetë. 11 vite. Pse shku? Jena shku se burri është atje. E ke gjetë burrin, me thonë? Jo, këtu e kom gjetë, këtu me shku. Po. Me letra atje? Po. A ke mendu njëherë me u kthy? Jo. Pse jo, po bëjmë që të thonë? Se është vendi jot, akoma mirë. Ma mirë. A ke ma mirë, e këtu jo. Edhe këtu është mirë, po.